Akademia Muzikore Muza organizon Muza Fest. Koncertin e parë semestral të krijuar për të stimuluar traditën artistike në muzikën shqiptare. Prezantohen studentët e brezit të parë në drejtimet audio dhe video produksion. Muhammed Emiri. Vali Kuqi. Kiss me like you never did. Hold me like you never did. Fation Memini. Një, jom bos me lek. Dy, jom bos me rima. E ko makinë sport, jo, si disa vitima. Octavia 012, kur jom si për jom kapo. E nëse ke probleme, shoku unë e fit si man. Joanis Gjonaj. Jenë si ajo që zemra ime to, jenë si ajo që shpishtin ma plotson. Dhe ku këndoj për ty, Aldo Sinani. What do we have in the line? Oh, rooted and running away. I'm a sire. What do we have in the line? Oh, rooted and running away. Oltion Beshello. Nuk e di si do që vazhdo. Besnik Shkulaku. I become a friend with a devil, devil. I see an illusion of you, of you. Bledar Baruni. Usë që shenke ma mos më të turo. Ma që së këshpirë dhe më të shuro. Usë që shenke ma mos më të turo. Egi Gjemollari. You're the one I see in my life. Oh, you're the one who make my life complete. Rilind Zekoli. Damn, damn, këj bidja pak i trena. Nuk vina me një tren, po është vargi si kën trena. Qërë vetina nuk mesim, kejt me ty në endre fesim. Pasha ty e kejt na vesim, na ju qesim me dhe hegjim. Studentët e kursit për DJ Renato Filaj. Renato Filaj. Fatos Zekoli. Studentët për drejtimin video produksion. Arbër Kyçyku. Besart Zekoli. Producentët e së ardhmes besojnë vetëm tek një emër. Muza Production Academy.